Afro gjysma e anijeve të transportit të cilat u akostua në portin e Durrësit gjatë periudhës janar-korik 2020 janë përpunuar në terminalin perëndimor, siç një ndryshe terminali i mallrave gjenerale. Gjatë periudhës 7 mujore në këtë terminal që administrohet nga autoriteti portual Durrës, janë përpunuar 28.589 ton mallra ose 18% më shumë se e njëjta periudhë e vitit të kaluar. Nga të dhënat e përpunuara në sektorin e statistikave, mësohet se nga moli 1 deri në molin 5 të këtij terminali janë akostuar 157 anije, ndër mallrat e përpunuar në këtë terminal janë paleta, rotativa lamarin, xhama, bërsi, soj, grur, ure, melani e të tjera. Me sukses ka vijuar puna në portin e Durrësit dhe për sa i përket mallrave që janë transportuar drejt Kosovës. 5.764 ton mallra më shumë janë transportuar nga porti i Durrësit drejt Kosovës krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit 2019. Në total janë përpunuar rreth 115.000 ton mallra të ndryshëm që kanë mbritur me anije në portin e Durrësit gjatë periudhës janar-korik 2020. Të cilat më pas janë drejtuar qyteteve të Kosovës. Sipas të dhënave nga sektori i statistikave në autoritetin portual Durrës, mallrat që janë transportuar më pas tranzit në rrugë toksore drejt Kosovës janë lamarina, qymyr, çimento, hekur ndërtimi dhe xhama. Mallrat tranzit për në Kosovë janë përpunuar në terminalin perëndimor 68.000 ton dhe në terminalin lindor 47.442 ton gjithsej.